Në ditën e sotme, në vitin 1937, vdes në Cambridge në moshën 66 vjeçare fizikanti britanik Ernest Rutherford. Rutherford do të bëhej i njohur në mbar botën në vitin 1908 për fitoren e Qmimit Nobel në fizikë. Kontributi i tij në këtë fushë ishte se ai zbuloi përfshirjen e elementëve kimike në substancat radioaktive. Për të gjitha zbulimet dhe shpikjet e tij, Rutherfordi do të dekorohej nga qeveria britanike, duke u cilësuar si një nga shkencëtarët më të mëdhej të shekullit 20. Emrin e tij në fakt sot e mbajnë njësherë shkollash dhe kolegjesh në Britani dhe më gjerë.